Kontrollet të shtuara nga policia kufitare në kufirin e gjelbër për parandalimin dhe goditjen e krimeve ndërkufitare, trafiqeve të paligjshme dhe kalimit të paligjshëm të emigrantëve. Finalizohet operacioni policor Perimetri 201, operacioni nga policia kufitare në bashkëpunim me komisariatin e policisë Pogradec, u kap në kufit e gjelbër duke ndihmuar kundrejt pagesës dy emigrantë që të kalonin në mënyrë të paligjshme drejt Maqedonisë së Veriut, vjet në pranga 43 vjeçari. Shërbimet e stacionit policisë kufitare Qafsan në bashkëpunim me specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit policisë Pogradec në vijim të operacionit policor Perimetri kanë goditur një tjetër rast të aktivitetit kriminal në fushën e dhënjes ndihm shtetasve të huaj kundrejt pagesës për kalim të paligjshëm të kufirit. Si rezultat u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë i shtetasit AS 43 vjeç banues në Prenjas Librasht. Shërbimet e policisë kufitare Qafsan gjatë kontrolleve të ushtruara në kufirin e gjelbër konstatuan shtetasin AS duke ndihmuar kundrejt fitimit dy shtetas të huaj që të kalonin në mënyrë të paligjshme në drejtim të Maqedonisë së Veriut. Veprimet e mëtejshme procedurale u kryen nga specialist për hetimin e krimeve të komisariatit policisë Pogradec. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Pogradec për veprën penale ndihma për kalim të paligjshëm të kufive.